Vetë fundit, do të kemë si zhvendosë me Ngjiro Kastër, shojmë atje një problematik me nëzënsit e gjimnazit Siri Shaplo, cilët ka një problematik, bëtë fjallë për një klasë të viti dytë, kolegun Piro Nase kam në pamjet drejt për drejta dhe në komunikim bashkëtu. Piro, mirëmëngjesit, përshëndes, bëtë fjallë për gjithë shkollën, një klasë që ka një problematik dhe çfarë është eksaktësisht kjo problematik? Andi, përshëndetje, ndodhemi përball shkollës, përball një prej gjimnazeve të Ngjiro Kastrës, gjimnazin Siri Shaplo, ku tre klasa të viteve të dyta kanë bojkotuar sot procesin mërësimor për shkak të kushteve as pak normale që mbizotron në klasat e tyre pra në ambjendet e brendshme të kësaj shkolle. Në fakt, problematika ta e kanë ngritur prej disa kohësh tek drejtoria e shkollës, por kjo e fundit në fakt në pafuqi pasi nuk ka element për të investuar në këtë shkollë, nuk është përgjigjur dhe e ka transferuar të problematik tek bashkia e Ngjiro Kastrës, e cila në fakt është dhe pronaja legjitime e të gjitha institucione arsimore në Ngjiro Kastër. Derim tani në fakt nxënësit janë të vendosur që të vazhdojnë bojkotin e mësimit deri në plotësimin e kërkesave normale të tyre për të zhvilluar një proces mësimor brenda standardeve normale, brenda një brenda një klase ku mos të ketë lagështi dhe mos ketë gjumë të lagështisë, pasi sipas tyre në fakt kjo problematik ndikon edhe në shëndetin e tyre. Siç po shkoni pas krave të tyre, vazhdojnë nxënësit të cilët kanë bojkotuar mësimin. Në këto momente në fakt ka shkuar drejtori i shkollës. Ka shkuar drejtori i shkollës në këto momente dhe po i lut ata që të hynë brenda dhe të vazhdojnë në procesin mësimor. Lutjet e drejtorit të shkollës vazhdojnë prej gati 15 minutash, i cili në fakt dëshiron që nxënësit të rikthehen në klasat e tyre dhe të rifillojnë procesin mësimor. Kemi kërkuar që të hynë brenda ambienteve të kësaj shkolle, por që është pamundur pa një leje nga ana e ministres Kushi. E kuptoj. Piro, përveç kësaj institucione vendore, nuk dhe bashkia, ose ka në një reagim, ose është një problematik që Ngjiro ka vajtur në vesh ditë më parë në të kaluarën, apo ndoshta do të mësojnë pas këtij reagimi të nxënësve. Çfarë situatë kemi në këtë aspekt? Dhe nuk e di nesër për shembull nxënësit çfarë kanë thënë, do të bëjnë një gjë apo do të zhvillojnë mësim, se edhe kjo është një tjetër problem. Andi, atëre, nxënësit në fakt para qere kore kanë po nënshkruar një peticion që ju drejtuhet autoriteteve të shkollës, autoriteteve të arsimit në Ngjiro Kastër që të plotësojnë të gjitha kushtet e nevojshme për një zhvillim normal të procesit mësimor. Në të kundër, ata do të qëndrojnë siç po shikon jashtë ambienteve të shkollës dhe nuk do të vazhdojnë procesin mësimor, pasi në këtë mënyrë në fakt sipas tyre është pamundur kjo gjë. Ju ndoshta mund të shikoni dhe sinkronet që un kam marr para pak minutash dhe revoltën që ata kanë shprehur për këtë situatë. Ok, ndoshta me ndimin e regjisë besoj kemi mundësi edhe ti ndjekim nxënësit që ka biseduar kolegu Piro Nase. Po i ndjekim Piro dhe rikthehemi së bashku. Neve kemi dalë që të përmirësojmë pushtet e shkollës tonë, sepse nuk ka ngrohje, ka lagështirë, kanë dalë 4 klasa jashtë për kushtet e vështira. Dhe na kanë thënë që nuk është asgjë në dorën tonë. Po do të vazhdojmë derisa shkolla jonë të rregullohet dhe të kemi kushte sa më të mira. Jo, na kanë thënë vetëm të futemi në mësim sepse marrim mungesa. Atëherë neve po bëjmë këtë protestë viti i dytë, klasat e 11-ta, sepse kushtet në shkollë nuk janë të përshtatshme për mësim, sepse ka tjetër punë e rinj, shumica e klasave kanë lagështirë dhe klasa A dhe B për shkak të lagështirës kanë ndryruar klasë. Po lagështirja tani duke kaluar nga klasa A dhe B, po fillon të vëj dhe të përparoj dhe të vëj dhe të klasa tona dhe nuk përmeret asnjë mash. Kanë ardhur të inspektojnë para një muaji dhe kanë thënë do bëhet, nuk kanë bërë asnjë lloj gjëje. Dhe dje erdhi përsëri kryetari i bashkisë
dhe tha që do rregullohet dhe nuk kemi marrë asnjë përgjigje dhe tani atje po e zhvilloj mësimin. Lagështerës ka filluar që në fillim të vitit. Drejtoria e shkollës i ka thënë bashkisë dhe ajo erdhi dje dhe para një muaj dhe kanë thënë që do ta rregullohet dhe asnjë që nuk. Sa do zgjasni juve? Sa do vazhdoni me këtë formë proteste? Mendojmë që të paktën kemi lënë një afat prej 2 javësh, gjerisa të neve do t'ja paraqesim kemi bërë një peticion. Dhe në qoftë se peticioni nuk merret parasysh, atëherë do të vazhdojmë ta bojkotojmë mësimin. Sa të jetë, sa të marrim një përgjigje. Piro Johnson se ishin qartë. Shumë shkurtimisht lutem nuk e di vetëm kati i fundit ose kati i tretë me ç'po shohësh ka këtë problematikë apo dhe ambient të tjera të shkollës. Nuk e di nëse ke bërë një vëzhgim apo mund ta bësh më vonë shkolla të tjera ka problematika të tilla ose institucione të tjera arsimore. Shkurtimisht lutem. Nuk mund të them se në cila kat është pasi nuk kemi informacion të detajuar, por të paktën zënësit janë shumë konfuz në kërkesat që kanë. Nuk e di nëse ka problematikat në jashtë në institucionet të tjera arsimore, kjo vlen të inspektorët, por e thashë dhe në fillim është e pamundur, është mision shumë i pamundur të penetrosh në ambjetet e brendshme të shkollave këtu në Europë. E kuptoj. Kësaj është dhe pamundur një informacion i zyrtarizuar. Mirë, faleminderit Piro, besoj të kemi kontakte gjatë ditës. Faleminderit.